unë ndjej një keqardhje të madhe që e gjithë kjo strategji e Greqisë ka gjetur një mbështetje të opozita shqiptare. Praktikisht Fredi Beleri është kali i Trojës, që do të thotë kjo aleancë anti-shqiptare mes Berishës dhe Fredi Belerit ka ngjallur zhgënjimin e mirat demokratëve, të cilët janë patriotë, dhe realisht ka krijuar një gërt shumë të madh me traditën që ka pas kjo parti, e cila erdhi si një parti e së djathtës, si një parti demokratike, si një parti që mbronte interesat e Shqipërisë, por që sot Fredi Beleri po përdoret si kal Troje për të shkatruar marrëdhëniet dhe interesat kombëtare të Shqipërisë dhe për të ngrirë marrëdhëniet mes Athinës dhe Tiranës. Mos harrojmë se kjo po bëhet pengesë për integrimin e Shqipërisë në BE. Dëmi që po i vjen Shqipërisë nga problematika që është hapur në Himar është një dëm i pariparushëm, një dëm i jashtëzakonshëm i cili ngjall probleme diplomatike, politike me një vend të BE siç është Greqia. Për këtë arsye kjo aleancë mes opozitës shqiptare, Partisë Demokratike dhe Fredi Belerit, pra partisë minoritetit grek, asgjën më të shumë nuk është se sa një koalicion në dëm të interesave të Shqipërisë. Ju prisni të njëjtën gjë në zgjedhjet e 4 gushtit sipas ju? Sërish një koalicion mes opozitës edhe Athinës për një kandidat? Dua sigurisht të pyes çfarë pret nga zgjedhjet e 4 gushtit edhe sigurisht nëse ke në mendje një emër të mundshëm për të gjitha kampet, ëh? Ndoshta jo vetëm për opozitën, po më që po diskutojmë për atë. Mendoj që koalicioni mes Partisë Demokratike dhe Athinës do të vazhdoj, është i konsoliduar, ka një marveshje e cila i intereson privatisht të liderit të opozitës, për shkak se Greqia po lobon për të riparuar marrëdhëniet me Perëndimin, të liderit të Sali Berishës, dhe ky koalicion do të vazhdoj edhe për arsye të marveshjes historike që ka prej 15-20 vjetësh me atëherë me Karamanlisin, me qeverin greke të asaj periudhe, për disa çështje të caktuara. Mendoj që do të kenë një kandidat sërish minoritar, fatkeqësisht edhe krau tjetër, edhe socialistët nuk mbeten më pak, edhe ata nuk gjejnë një profil të një intelektuali patriot. Shpesh herë deri tani kanë gjetur figura të denigruara, kanë gjetur njerëz të korruptuar, dhe i kanë vendosur Athinës ndonjë kandidat me dhjetra probleme me dosje penale, duke e futur Himarën në një rekord negativ historik ku dy kryetar bashkisë janë burg. Njëri për korrupsion elektoral, tjetri për korrupsion pasiv dhe për shpërdorim detyre. Ky është një rast i paprecedent ku gjithë kjo Shqipëri nuk gjen dot dy njerëz normal të përfaqësojnë popullin e Himarës, një bashki e cila është më e rëndësishmja ekonomikisht, administrativisht, por dhe nga rëndësia politike që ka, sepse gjithë Riviera, pjesa më e rëndësishme e turizmit elitar që do të zhvillohet në të ardhmen, është nga Vlora deri në kufit e Sarandës, që i kap administrativisht bashkia e Himarës. Për këtë arsye, Himara është kthyer në një betejë mes Shqipërisë dhe Greqisë, dhe me sa duket fatkeqësisht, domethënë, të dyja nuk përfaqësohen denjësisht me emra dhe personazhe të cilat në një farë mënyrë apo tjetër të justifikonin sovranitetin e popullit të Himarës. E kuptoj.